Sonja, dhe zotrinë të ftoj këna ndeshni në një bisedë shumë interesante që do të zhvillojmë në studio me zonjën Aranita Brahaj, drejtuese e Open Day të Albania. Mirë se vini. Mirë se vini. Do të flasim kryesisht për koncesionet, investimet, gjatë muajve të fundit kryesisht. Kontratat publike, të cilat mbështeten me para publike dhe presin të kenë vepra dhe shkëpijë. E nisim me koncesionet? Gjatë muajve të verës, koncesionet gjatë muajve të verës. Po, është traditë që gushti duket si një muaj pushimesh, por në fakt gjithmonë në muajt kori gusht, madje edhe në verën e vitit 2017, kur për shkak të një vendimi të Këshillit të Ministrave shumë prokurime u pezulluan, gjatë kohës së qeverisjes e cila funksionoi si një qeveri teknikësh, ka pasur tendera ose ka pasur procese të ndryshme të cilat kanë çuar në finalizimin ose në ecuri të kontratave të ndryshme PPP apo kontratave koncesionare. Edhe këtë verë ka pasur shpallje të reja, pra gjatë muajit gusht janë shpallur 3 koncesione të reja, të cilat natyrisht kanë nevojë për vëmendjen e tyre. Dy janë të Ministrisë së Infrastrukturës, që mbulon çështjet e infrastrukturës, dhe janë dy porte të rëndësishme të vendit. Njëri është porti Rodori dhe tjetri është porti i njohur si Marina Limon në Sarand, të cilat janë shpallur dhe gjatë këtyre ditëve pritet të merren dhe ofertat, sikurse të bëhen dhe vlerësimet e tyre. Po kështu është një tender mjaft interesant, sepse i përket banorëve të Tiranës, është tender i Bashkisë së Tiranës, tashmë i rishpallur nëse mund ta quajmë të tillë, që ka të bëjë me infrastrukturën e institucioneve arsimore në zonën numër 4 të qytetit. Të treja këto janë kontrata të rëndësishme koncesionare, dy të parat janë plotësisht me investim privat, ndërkohë që kontrata tjetër ka një formë pak më fleksibël, fillimisht do të mbulohet me investim privat dhe më pas do të jetë taksa akumuluar që ka të bëjë me infrastrukturën, që është taksë ekstra që qytetarët dhe subjektet që janë në territorin e Tiranës paguajnë, e cila do të shërbejë për të shlyer këtij investitorit privat gjatë 7 viteve bashkë me interesa kostot e një investimi që ai do të bëjë me disa objekte arsimore në qytetin e Tiranës, të cilat janë shkolla mendjeçare, shkolla të mesme apo kopste, të cilat do të funksionojnë për 7 vjet në menaxhimin e kompanisë koncesionare. Të treja këto kanë qenë tepër të rëndësishme, madje në një rast të mund të them që mund para shprehje me vendonjë rezervë, sepse të kërkosh tendera për projekte koncesionare për PPP me vetëm 30 ditë afat për përgatitjen e ofertës, ndërkohë që oferta ka një numër shumë voluminos dokumentesh, dhe dokumente shumë specifike. Ka planet të cilat janë planet teknike që lidhen me inxhinier hidrik, inxhinier biologjik, me studime plani, studime biznesi, të cilat kërkojnë grupe të mëdha punë dhe kosto. Kërkojnë të plota dosjet. Atëherë, në qoftë se afati është vetëm 30 ditë, na mbetet të shohim çfarë do ndodhë ditën në të cilën pritet oferta. Dhe parashikimet janë dy, ose një kompani është përgatitur dhe merr këtë ofertë me shumë seriozitet, por mendimi im dhe perceptimi im inxhinierit do flasim edhe saksi është që në 30 ditë është një volum shumë i madh për të realizuar. Pra kompania ka gjasa të qenë më herët në dieni të një projekti të tillë që do të shpallej, ose do të jemi në situatën që asnjë operator ekonomik nuk do të paraqesë ofertën e dukur, e cila ka një vëllim kaq të madh projekte, studime, analizash, koordinime që duhet të sjell, dhe do duhet të anullohet tenderi sepse nuk ka pasur operator të cilët kanë ardhur në garë. Pra në të dy rastet do të shohim se çfarë do ndodh, por është e kritikueshme mënyra se si kjo procedurë është mbuluar vetëm me 30 ditë afat dhe këto tre procedura ose të paktën këto dy procedura sepse ajo Bashkisë Tiranës është në 2017 që është shpallur, rishpallur, pra palët ka një optim edhe publikisht për një procedurë të tillë ose për një qëllim të tillë të autoritetit kontraktor. Pyetja është nuk kanë qenë të publikuara as në regjistrin e parashikimeve të institucionit. Që ka do të thotë që nuk mund të presim do të që brenda një muaj të kemi një ide shumë të mirë, një grup pune shumë të mirë, të kemi një autoritet i cili është gati të bëjë një projekt koncesionar me shumë zgjidhje, të cilat janë zgjidhje teknike, por dhe zgjidhje të menaxhimit të biznesit, për pos rastit që kjo ka qenë në marrëdhënie konfidenciale me autoritetin prokurues dhe ka pasur dieni për kërkesat dhe mundësitë e shpalljes së tenderave. Brahaj, shpeshherë opozita ka bërë akuza publike për paracaktim të fituesve. A keni hulumtuar juve dhe çfarë mund të thonë? Opozita është në një situatë që po i ndjek me shumë kujdes të gjithë procedurat që kanë bërë me prokurimet dhe kontraktimet publike. Duke dhënë shumë qartë, jo vetëm detaje, fakte, argumente, por duke dhënë qartë dhe qëndrimet të saj politike. Pavarësisht se në planin më afatgjatë ndoshta kërkojmë dhe një zgjidhje ose një strategji, sepse
ka shumë konvencioneve, ka shumë kostove, ka shumë sektor tashmë të mbuluar nga ky model konvencionar ose modeli partnershipi publik-privat, ma fate ka shumë të gjata kontraktore, pa tjetër që në të ardhme do na shkaktoj ka shumë nevojë për t'i parë dhe për t'i studuar dhe për t'i analizuar. Rast pas rasti, disa herë kanë qenë edhe qëndrime jashtëzakonisht teknike nga ana juridike. Unë mendoj që opozita është shumë e saktë dhe shumë e qartë në atë që artikulon që koncesionet apo PPP-t kanë vënë për rishikime dhe nuk do duhet të ishin kontrata kaq të gjata, të cilat nesër pas nesër do të jenë pjesë e menaxhimit edhe për palë të tjera që do të jenë në pushtet pas një rotacioni politik i cili pas disa vitesh natyrshëm në një demokraci dhe në një sistem pluralist do të ndodhë. Mjaft shojmë vetëm koncesionin e rrugës Milot Baldre apo Rikum Dukat, për cilën është folur së fundmi, vlera 366 milion euro. Është një vrasje për të ardhmen borxhi publik që akumulohet. Të dy këto akse rrugore, investimeve apo jo? Okej, të dy këto akse rrugore janë akse të cilat kanë prioritet. Pra unë mendoj që qoftë korridori veriu, qoftë korridori jugut janë madje janë investime të vonuara për të filluar dhe për të proceduar. Kostoja? Unë nuk mund të nxitoj të flas nëse kjo kosto është një kosto e cila, sepse duhet studiosh edhe në thellësi projektin, planin e tjerë e tjerë. Kanë folur shumë ekspertë të tjerë, kanë dhënë shumë vuj dhe kanë krahasuar investime të ngjashme në vende të tjera të Europës. Çështja që ngrihet është mënyra se si pala kontraktore publike pra qeveria shqiptare po bën për zgjedhjen dhe po mbron integritetin e palëve fituese në garë. Pra janë dy tendera të cilët janë zhvilluar në 2018-ën. Megjithëse janë tendera të cilët kanë kontrata fatgjata me një vëllim të madh të vlerës së kontratës, sikurse dhe një vëllim të madh të punëve të cilat ose të shërbimeve, sepse nuk është vetëm kontratë ndërtimi, është dhe kontratë mirëmbajtje. Pra ka shumë gjasa që nuk është vetëm çështje kosto, por është çështje fizibilitetit ose studimit përfitimet e pritshme të një sektori, i cili është sektor privat dhe marrëdhëniet me publikun i ka tashmë të paravendosura sot edhe për pas 10 apo 15 vitesh apo 20 vitesh. Atëherë pyetja është çfarë hapash po bën qeveria shqiptare për të na garantuar integritetin e këtij kontraktori, i cili do të jetë një kontraktor, pra nuk është më një subjekt privat i çfarë doshëm, por është një subjekt privat me një portofol shumë të mirë punësh, të cilat do të bëhen fillimisht me investim privat dhe do të mbulohen shumë shpejt nga kosto që janë publike, sikurse edhe nga tarifa shërbimi që do të vinë nga përdoruesit e rrugës. Apo merr qeveria shqiptare masa për të pasur një tenderim ku vërtet ketë konkurrencë dhe operator, apo janë tendera me një ose dy konkurrentë. Shpeshherë dhe fiktiv, kompani Guas. Duhet të themi që janë propozime pa kërkuara, është ndaluar qeveria, ministrit përkatëse, pra vendimi i presidentit për të rrëzuar ligjin në fjalë, paktën për njërën nga kontratat, ishte shumë qartë i thënë që mungon një analizë ose mungon një vendimare nga Ministria e Financave, cila është përgjegjëse për thesarin, për buxhetin, për paratë e taksa paguesve. Dhe minimalisht në formatin formal do duhet të jetë një vendimare ose një grup teknik nga Ministria e Financave që ta ketë mbështetur këtë plan tashmë të përkthyer në një tentativë për një kontratë. Nga ana tjetër, kur flasim për një kontraktor publik i cili do të fuqizohet, por edhe do të ofrojë një shërbim kaq të rëndësishëm, a është ky kontraktor i pastër dhe me logjikë të mirëfill biznesi dhe nuk ka asnjë lloj interference tjetër? Fakti që na vjen nga media, flasim për disa çështje të cilat kanë qenë problematike për njërin nga operatorët dhe të cilat janë shoqëruar dhe me procedime apo me kallëzime penale nga institucione publike dhe private. Atëherë pyetja është, në qoftë se kuvendi mblidhet dhe voton dhe kuvendi vërtet me një vendim politik, por vendimi politik duhet të ketë integritet. A është kuvendi i bindur që ka zgjedhur kontraktorin e duhur dhe procedurën e duhur, apo kuvendi është i bindur që sa kohë që ata kanë një mundësi për të votuar, pra janë një farë mazhorance dhe ngrenë kartona dhe publikojnë në fletoren zyrtare, ata mund bëjnë veprimet e tyre të cilat ndoshta kanë vështirë të arsitojnë edhe në ato relacionet e tyre për kaca, ose kanë vështirë të argumentojnë qoftë edhe ato argumente teknike që sjell dekreti i presidencës ku bëhet rrëzimi i ligjit për katës. Pra unë mendoj që qeveria shqiptare nuk është në performancën, në integritetin e saj të duhur kur bëhet pjesë e kontratave dhe nuk arrin dot të mbroj kontraktorët ose të argumentoj
si erdhën, si u zgjodhën, si u vlerësuan, si u testuan dhe çfarë përfaqësojnë në integritetin e tyre këta kontraktorë të cilët janë shumë të rëndësishëm për infrastrukturën e vendit në të ardhmen. Sepse flasim për dy akse që janë pjesë të korridoreve të rëndësishme që lidhin jo vetëm pjesë të Shqipërisë, por do duhet të lidhin me pjesë të Ballkanit. Pra e kemi parë ligjet e fundit për koncesionet në parlament, por të rejtë vëmendjen ligji special, krahasuar me çfarë ndodh në vendet perëndimore. Kemi një eksperiencë të tillë për ligji special? Quhet ligji ad hoc ose ligji special. Në fakt, këto nuk janë eksperienca të vendeve të bashkimit evropian apo vendeve të cilat kanë ekonomi të ngritura mbi baza të konkurrencës së lirë apo të rregullave të mira të biznesit dhe të performancës ekonomike. Këto kontrata që quhen kontrata ad hoc ose kontrata speciale, i shohim shumë shpesh të përdorura në Serbi, në Maqedoni, ka një tendencë në Kosovë. Disa nga aktorët për të cilët janë lidhur këto kontrata kanë qenë aktorë që vinë nga shtete të cilat nuk janë shtete europiane, pra dhe partnerët e këtyre kontratave nuk kanë qenë biznese europiane kryesisht, ose biznese të vendeve të EU-s, ose në vende të hershme apo të reja. Ka dhe teori, pra unë mund të them që Transparency International në shumë analiza që ka bërë për çështjet të state capture, pra kapjes së shtetit, disa prej këtyre kontratave i konsideron si kontrata të cilat janë problematike. Pra, të krijosh kontrata ose ligje të cilat miratojnë një procedurë, e cila ndoshta nuk i ka kaluar procedurës së konkurimit, qoftë edhe një konkurim me defekte, por është mos mbi të gjitha një konkurim. Janë çështje që lidhen totalisht me vullnetin e qeverive. Dhe qeverit duhet ta kenë të përligjur pse po vendosin përdorin të formë të kontraktimit me një ligj special dhe jo një formë tjetër. Dhe në këtë përligje unë shikoj që qeverit Ballkanase, që edhe qeveria jo, nuk kanë marrë asnjë mundimit të argumentojnë se pse për shembull zgjedhur kjo dhe jo. Pse për shembull aeroporti i Kuksit u zgjodh të bëhet me një kontratë e cila u lidh pas një procedure gare disa mujore, ndërkohë që i njëti projekti ngjashëm, por tashmë për portin, për aeroportin e Vlorës, nuk u bë ose nuk u parashtrua për të bërë me një procedurë prokurimi publik. Pra, të gjitha këto kanë të bëjnë me cilësinë e qeverisjes, por për fatin e keq, këto lloj kontrata, që më shumë ku janë kontrata të miratuara dhe me vendime dhe me ligje, do duhet të japin efektet e tyre dhe për t'i rrëzuar, për t'i kthyer, është shumë e thjeshtë të dalin një politikan i opozitës ose një forcë politike në zanafill ose një lëvizje e cila nëse mund të jetë një forcë qeverisje se thotë që sapo dim ne do të zgjidhim, jo, nuk zgjidhen kollaj kontratat. Çdo proces kontraktor ka kosto të mëdha. Ju sjell pak në memorie atë që ne i kemi përcjell me shumë vëmendje, ndoshta edhe me pak tifozë në media, që është çështja e kompanisë koncesionare e përzitur nga bashkia, nga autoriteti lokal në qytetin e Vlorës për menaxhimin e parkingjeve. Vërtet mos bindja qytetare dhe shumë audite të brendshme të institucioneve nxorën që kontrata ishte probleme ose qytetarët nuk u bindën dhe nuk lanë rrethana për ta zbatuar këtë kontratë, pra për të paguar dhe për të vendosur, por ama kompania që ka këtë kontratë ka hedhur në gjyq bashkinë e Vlorës dhe kërkesat e saj ekonomike, kërkesat e saj për dëmshpërblim dhe përfitim të munguar do t'i rëndojnë pikërisht taksa paguesve të Vlorës apo taksa paguesve të bashkisë të Vlorës apo të Shqipërisë. Pra, çdo lloj pretendimi që ne mund të zgjidhim që vendime politike dhe me vendime të tjera nuk vlen kontrata. Edhe nëse vërtetohet që janë koncesione korruptive, e para njëherë çdo kontratë koncesionare mund të ketë një klauzolë që thotë kjo çështje zgjidhet në arbitrazh. Dhe ti çfarë do lloj procedure tjetër të marrësh për të bërë investigime të tjera, këtë e ke ngarkuar, e ke deleguar tashmë, ke tre gjyqtarë të arbitrazhit të Londrës, të Vjenës dhe ti varesh shumë nga argumentet e tyre. Pra prokuroria shqiptare nëse mund të verifikojë një afër korruptive, për palët kontraktore mund të verifikohet që ato mund të kenë bërë shkelje të cilat mund të jenë shkelje penale për të fituar kontratat. Por ama kontrata ekziston dhe për bërë pavlefshme ato duhet konsiderojnë dhe këtë klauzolën e arbitrazhit. E para. Dhe dyta, kontratat do të japin efekte, nëse ai investitori vjen dhe investon, sado në dëm ose në pasojë tjetër, ai ka të drejtë ta pretendojë investimin e tij dhe çdo lloj të drejtë tjetër biznesi ose reale e cila vjen me fitimin e tij. Prandaj çështja e koncesioneve është një proces që na kërkon të jemi racional, ta kuptojmë që detyrimet tona janë si ato kredit që njerëzit i kanë marrë në mirëbesim, nuk e kanë kuptuar çfarë interesash, po vjen një ditë që kredit do të paguhen në banka troket dhe çoftë një familje të varfër
mund të nxjerrë nga prona, nga banesa etj etj. Pra janë detyrime të vështira për të zbrapsur në të ardhmen. Braj, mediat javën e fundit intensivisht kanë folur për të quajturit drejtues të rinj të bashkive që sapo kanë nisur punën, rrushëm, kanë nisur kontratat e koncesioneve, shitje dhe pronave publike. A keni një Në fakt, në datën kur Këshilli i Ministrave, pra në maj të 2019-s, Këshilli i Ministrave vendosi një vendim për të cilin ndalonte bashkitë të bënin gjatë periudhës zgjedhore tenderime, pra procedurat e reja tenderimi, ne pamë se sa ishte fondi tenderuar në 5 muajt e parë. Dhe në rezultoi që fondi ishte shumë i lartë, pra kur bashkiat që ishin në ikje ose të cilët nuk ishin në ikje, por do të duhet të futeshin në garë për para do ishin kryebashkiak dhe në korik të 2019-s, kishin tenderuar dhe kishin lëvruar maksimalisht fondet të cilat ose planin e tenderimeve të vitit, e cila natyrisht do të jetë një proces auditimi edhe nga auditet e brendshëm dhe nga kontrolli i lartë i shtetit, nëse ky plan prokurimesh është respektuar apo ka tejkaluar dhe ka sjellë dhe pasoja ose dëme. Menduam që nuk do kishim tendera të paktën për një periudhë të gjatë, meqense fondet ishin tashmë lëvruar. Por që në një korrik, pam që bashkitë e reja ka një vëllim të madh kontratash, të cilat pritet të tenderohen, pra janë oftuar për tenderime, pra procesi është ende mjaftueshëm, mjaft intensiv, nëse do të marrim tenderat të cilat janë bërë nga bashkitë, ato janë mbi 200 e ca, pra mund të themi që bashkitë kanë filluar me kapacitet të plotë të bëjnë punë publike ose shërbime ose kontraktime. Po dhe shitjet pronave publike kryesisht. Ato janë procedura pak më, ato zakonisht nëse kanë filluar në korrik, ajo vizualizimi këtyre ose njoftimi këtyre në një buletin publik do të bëhet shumë më vonë. Por ama bashkitë duket se nuk e kanë marrë as pak me qetësi këtë fazën e korrikut të gjithë, por i kanë filluar punët e tyre, bile unë nuk e di me këtë numrin e lartë të tenderave që shohim deri tani, a kanë buxhet i cili bazohet apo do ketë anullime, zbaritje kontratash, sepse bashkimi ndonjëherë do duhet funksionojë në mënyrë racionale, sepse ato si mbahen me zbaritje të kontratave brahaj. Po ka pafund çështje të cilat ne shohim përdit nga transaksionet të thesarit, të cilët një pjesë shumë e mirë e transaksioneve spikasin që janë pas vendimeve të gjykatave administrative, pra të kontraktorëve të cilët sigurojnë situacione të punëve, dhe zvaritën me muaj të tërë për të marrë parat e punës së për rastin e UNAZ-ës së re? Nuk mund të flasë për rastin e UNAZ-ës së re, duhet të shikoj dhe ka përshtypjen që nuk janë tendera të bashkive, por janë tendera të fondit shqiptar për zhvillim, të cilat, sepse në një herë në punë të ndryshme publike, nuk janë vetëm bashkit, janë dhe një sitë të qeverisjes të ndërore i kjubëj, për parë se si po ecit ose se si po lëvrohet dhe se si po punohet edhe me të lloj kontratash ose punësh publike. Por të gjitha këto, do më thëmë përpar situacionet ekonomike të tyre, janë transakcionet e sari, ku mjafton të klikojnë emrin e kontraktorit ose emrin e kompanis, listohen të gjitha pagesat dhe mund të shohim, gjithë qytetar mund të shohi se ku është pagesa për punën publike, ku a i banon, pra e ka pranë, është e interesuar që të përfundoj, ose është e interesuar që, se jo, në rastin e UNAZ-ës në sadit ka dhe qytetar që interesohen që procesit të rishikohet dhe të mos jep një procesit të ju penalizojnë. Ju folët pak më parë për audit brendshëm, ndërkombëtar, si funksionojnë, sa objektiv janë? Edhe sa dosje kanë shkuar në shiko, ne kemi një problem. Auditet e brendshëm, për shkak të cilësisë së institucioneve, edhe auditet e brendshëm nuk mund të marrim me kaq integritet. Pra në qoftë se institucioni gabon shumë, edhe cilësia auditit të brendshëm, i cili gjithashtu emrohet nga sa do që statusi i tyre është pak më interesant se statusi punojësve të tjerë, nuk mund të shohim një performancë mirë nga auditi i brendshëm, sidomos kur vjen fjala për kontrata publike. Kurse kontrolli i lartë i shtetit, që është një audit në nivel shtetëror, patjetër që ka një lloj eficiencë, por duhet të kuptojmë një gjë që auditi i tij bëhet në proces post factum. Pra, ai mund të na shërbej vetëm për të na thënë që çfarë është bërë gabim, por jo për të për të ndërprer një procedur ose për të ndërhyrë në një moment që një tender po zhvillohet në shkelje ose një kontrat. Pra procedura e tij është një auditim i larguar në kohë, nuk është i aty për aty, pra nuk është një supervizim i kontratës. Në kohë që për supervizimin e kontratës, sidomos gjatë fazës së tenderimit, planifikimit dhe tenderimit, ne jemi shumë defektos dhe nuk kemi institucione, përfshirë atë njësinë antikorrupsion, të cilën ne dimë që e kemi,
por kjo është qesharake e puna e kësaj njësie në rastin e Shqipërisë. Dhe strategjia e njësisë antikorupcion në rastin e kontratave publike është pothuajse një strategji e munguar. Pra nuk ka asnjë veprim qoftë edhe format të ndërtuar. Në tenderat ndërkombëtar, investitor të huaj ka, s'ka, si paraqitet situata? Kjo është ajo që në një analizë që bëm neve pas përfundimit të 6 apo 7 muajve të parë të vitit dhe në një vlerësim që i bëm listës së tenderave ndërkombëtar, të cilët janë kryesisht tendera të fondit shqiptar për zhvillim apo sepse ata janë grant marrës ose të saktë të zhvillojnë projekte të cilat kanë fonde të lakta dhe përveç se fondet larga janë donatorë të huaj. Ma rezultoi që janë të njëjtat kompani lokale të cilat fitojnë kontratat më së shumti. Madje shpesh herë shohim që ka dhe një numër të vogël kontraktorësh, pra nuk ka ndonjë konkurrencë të madhe lokale. Dhe pyetja është çfarë ndodh me kontraktimin në Republikën e Shqipërisë, nuk shohim kompani të huaja të interesuara, apo dek të kompanive të huaja të regjistruara të funksionale në Shqipëri. Dhe kona të regon që ka një mëtes besimi në farë, sepse të kompani të huaj të në garë duhet të edhe një farë besimi të gara. Mund të ketë dhe defekte të tjera të procesit të garës, të cilat disa për e tyre në edhe shënojnë me flamur të kuqë, ose sistemi jonë i shënojnë i markonë automatikisht të kënë defekte, për që këtë tender ka nevojë për monitorit të investimit, sepse këtë tender i ka dhënë 2-3-4 indicje të cilat të mëndin që mund të ketë parëndësit të garës. Një për e tyre është për shumbull në qofë se në garë marrin pjesë disa operatorës, kualifikohen të gjithë dhe me qëndron i kualifikuar vetëm operatori fitues, i cili mund të ketë edhe vlerën e kontratës më të lartë se të tjerët. Problematike është edhe rasti për shembull kur një tender anullohet më shumë se 2 herë. Dhe më pas, do të thonë lind nevoja për të bërë një procedurë tjetër, VKM speciale. Jo, nuk është VKM, mund të ketë një procedurë dhe negocim të drejtë për drejtë ose mundet që tenderi humbet dhe fragmentohet në kontrata të tjera. Pra, ka pa fund raste, ose po kaq problematike është me një tender me pjesë vetëm një kontraktor. Çfarë do të ndodh? Nuk ka kontraktor të tjerë në fushën e investimeve që punojnë. Apo ka një klauzol e cila ka favorizuar vetëm ose është paracaktuar në fond të tillë që skualifikon operatorët e tjerë të cilët nuk kanë qenë të njoftuar në kohë për ta vënë në vend këtë klauzol dhe i jep më shumë shanse një kompani të caktuar. Sikurse do të numri i madh të tenderave të shpallur në gush, duket sikur është një dëshirë e institucioneve të bërë tendera pa vëmendje. Gushti nuk është 3 mujori apo 4 mujori e parë vitit kur çelën fondet. Gushti nuk është punë një datë interesante për zhvillime. Po çështë periudhë pushime. Atëherë mund të jetë dhe një periudhë e cila përdoret shumë nga institucionet shqiptare, sidomos për kontrata të mëdha, për të zhvilluar disa procese kontraktive po vëmendjen e duhur, qoftë edhe media se cila funksionon me kapacitetet përgjysmëore, sepse gjysma stafi e shkon për pushime dhe gjysma funksionon për mbuluar ato edicione të thjeshta. Gjithmonë ne i shohim me kujdes në zyrën tonë, qoftë tenderat e gushtit, dhe qoftë tenderat e datës 24 dhjetor apo 31 dhjetor. Gjithë pushime është zyrtare. Po, dhe ju bëj thirrje domethën mediat mos bëjnë ato kronikat e thjeshta për festimet, për agjendat, për programet e tjera e tjera, sepse mund të jetë ato ditë në një bashki të caktuar ose në një autoritet caktuar duke bërë vlerësimin e një kontrate shumë të rëndësishme. Do të ishte të vlefshme këto kontrata brave 31 dhjetor që u dit puna. Po 24 a gjithashtu që po e dikur në pavarësit se njëzit të... A janë pak të elektrizuar nga festa. A ka reflektime e qeveria duke të më shumë pyetje retorike, po ju mund të lezoni edhe midis reshtash, në ndryshe nga ne që kemi një... Reflektim përshrim. Për? Për qita këto që kemi... Ja, për kundrazi, në shok që qeveria nuk ka vëmendjen e duhur për të përgjirë dhe opozitës, sepse opozita po artikulojnë gjërat e qarta. Pra nëse del për të artikuluar për një kontraktor dhe për integritetin e tij, dikush pranë institucionit përkatës duhet të artikuloj që si është parë ky kontraktor, çfarë është vlerësuar, çfarë interpretim juridik është bërë. Sepse interpretimi juridik është i rëndësishëm. Pra është ajo se i bëhet mbrojtje këtij kontraktori, i cili tashmë është kontraktori i kontratës publike, nëse është për të mbrojtur ose nëse ka një procedurë që duhet mbrojtur. Nga ana tjetër nuk shoh për shkakun ministrit të financave të reagojë në momentin kur presidenti del dhe thotë se nuk shikoi kontratën, plan të studim. Ky projekt ka shumë madhor, të ketë edhe një zhvillim ose një vlerësim ose një assessment nga një autoritet siç është Ministria e Financave, të cilës dhe ligji i jep rëndësi të veçantë në shumë procese, ose nga një subjekt tjetër i cili është kontratuar nga Ministria e Financave për të supervizuar termat financiare të një kontrate. Pra, nuk kemi asnjë lloj përpjekje. Qeveria di ato që thotë shqiptarët kanë votuar për mua,
parësi se ka diskutime për formën e lirë. Dhe sa kohë që ne jemi këtu, është e lishme që ne të miratojmë ligjet tona, të miratojmë kontratat tona, të bëjmë procedurat tona, të mos japim asnjë interpretim dhe në fund të lidhim të kontrata. Dhe ndër të tjera, mbasi kemi lidhur këto kontrata, nuk bëjmë as përgjegjësi penale, sepse Këshilli i Ministrave voton, ajo është një vendimarrje politike, nuk mund quhet më një veprim në shpërdorim detyre. Sikur se dhe kur deputetët votojnë, ata nuk mbajnë përgjegjësi për vendimarrje politike. Kështu që nuk ka edhe përgjegjësi juridike në të ardhmen për asnjërin prej tyre. Kur shohin që bëjnë këto vendime kështu në forma kolegjale me Këshillin e Ministrave në parlament, kështu nuk e shoh qeverinë as pak në pozita sensibël për të thënë qytetarëve, për të thënë opozitës, e cila fundit nuk është në kuvend, por është një pozitë që ka qenë dikur në qeveri, si ka një grup ekspertësh, ka një grup njerëzish që artikulojnë, ka një selidhje, ka një vëmendje. Nxjerr çdo ditë fakte dhe me sa kuptoi un, ekipi që punon në monitorimin e kontratave të prokurimeve publike është një ekip i mirë, sepse shoh që kanë detaje shumë interesante agjencierit, por të artikuluar një pozicion për të bërë argumentin juridik, që dhe qytetarët janë më qetë dhe të mos kapin në panik nëse dikush del dhe u thotë që ky kontratë ka këtë vlerë, ka këtë problem. Ky kontraktor ka këto defekte, ky ligj është shkelur. Pra duhet të kishim një debat, duhet të kishim një argument, duhet të kishim një mbrojtje të kontratës, sepse është një proces që po zhvillohet e para po zhvillohet me para të taksa paguesve, e dyta po zhvillohet duke pasur kaq shumë institucione përfshira dhe vendimarrje politike. Dhe në kushtet e një varfërie ekstreme. Dhe në kushtet që shqiptarët po ndjehen patjetër që kanë nevojë për shërbime, por nga ana tjetër shqiptarët paguajnë taksa dhe nuk paguajnë më pak se që kanë paguar para disa vitesh. Për kundrazi, pak për shkak të rritjes të disa taksave dhe pak për shkak të asaj që quhet një kontroll më i mirë i çështjeve të informalitetit ke disa subjekte të taksat e reja. Atëherë, unë mendoj që taksat e arritur, mbledhja e taksave është bërë ka performancë më të mirë. Kjo është për të thënë, nuk ka nevojë të marrë çmim bashkia ose të marrë në vlerësim. Po, bashkia po i mbledh taksat. Dhe po i mbledh shumë mirë dhe kryesisht biznes i vogël se shohim bizneset VIP edhe individët. Pse secili nga ne do të shikoj faturën e UCL-sit duke qenë banor i Tiranës, patjetër ne jemi mbajtës të disa taksave dhe tarifave të cilat nuk i paguarin para disa vitesh. Do të thotë se unë apo diku tjetër që punon ndoshta ndjen më pak, një pensionist, një individ i cili është në kushte vështira ekonomike, pra një krye familjar ose një student që paguon qiranë i banesës të bashkë me qiranë paguan dhe faturat, apo dikush tjetër që ka vështirësi shumë të mëdha për të siguruar, e ndjen veten jashtëzakonisht të ngarkuar edhe me ato 18.000 lekë të vjetra, pra 1.800 lekë taksi për infrastrukturën e arsimit, tarifa televizore, tarifa pastrimit, ndërkohë që kemi një taksën e 1.800 lekë. Pra taksat nuk kemi, domethënë nuk është gjë e keqe të mblidhen më mirë, por nga ana tjetër duhet përdoren më mirë dhe duhet të ketë pak më shumë eficiencë. Dhe besoj që duke qenë njerëz të varfër, ndoshta do mund ta shohim më mirë shpërndarjen, qoftë biznesi, qoftë individët. Edhe taksa tatimi 15% të ardhmën personale në mendimin tim është pak agresiv. Do doja shumë mirë që të ishte 10% siç ka qenë më përpara, sepse të gjithë ta njerëz që marrin një qira apo kanë të ardhura nga një dhurim, trashëgimia nuk ka të atë gadova. Mund të jenë edhe subjekt të kredive, borxheve, problemeve të investimit, mund të jenë fatura të rënda, mund të jenë pjesë e papunësisë dhe është e rëndë pse probleme shëndetësore se ndodh rradh. Pse të ndërrohesh të shesësh. Atëherë të ndash 15% me shtetin ke çdo ardhur që ti e merr si ardhur ndryshe nga paga. 23% nëse paga jote kalon pak më shumë se sa paga e tavanit. Që është 23%. Të paguash 20% të VSH edhe për bukën, dhe për ujin, dhe për energjinë elektrike, janë të larta. Çdo krahasim që mund bëjmë në vende të tjera, ne jemi janë të larta dhe të VSH-ja është një taksë e cila rëndon këdo, nuk është një taksë luksi që rëndon vetëm ata që konsumojnë. Braha, është taksa e banesës dhe duhet ta prekim pak. E cila s'ka filluar akoma, por do të jetë. Do të rëndoj goxha në xhepat e qytetarëve. Në këtë ka shumë qytetarë që ngatrojnë me taksën që paguajnë tek bashkia, ndërkohë që është një taksë tjetër. Ajo është një taksë për qytetarët, pra për individët do të vazhdojë të mblidhet më vonë, deri tani është mbledhur për subjekte të cilët kanë përdorur banesat ose ndërtesat për efekt biznesi. Patjetër që do jetë një rëndësi, por megjithatë unë mendoj që është një taksë e cila pronari duhet kuptojë që prona duhet zhvilluar ose duhet përdorur ose është eficient ose është një potencial të cilin
ajo është e pashtuanshme, do duhet të mblidhet. Por ato që thash shumë të tjera, aty me taksa të tjera, mund të shikohen. Për shembull, mundet që energjisë elektrike, sikurse do të shpërnduar para shumë vitesh në fushat, mundet edhe të bëhet një ulje tatimi në vlerën e shtuar. Mundet që disa subjekte të individ të cilët ose disa grupe ushqimesh të mirash të mos përballen me 20% të çmimi i rritur i ujit, që s'ka ujë në Tiranë kryesisht. Ajo është çështje që ka të bëjë me investimet. Unë mendoj që faturat e ujit na rëndojnë më shumë për shkak të shumë tarifave, kështu edhe taksa infrastrukturës. Të cilën nuk shkon të kërkuar akoma, po taksa është në vitin e 4-të, apo më saktë po hyn në vitin e 4 të mbledhjes dhe janë pensionistë, banorë, qytetarë të cilët vazhdojnë të çojnë fëmijët në shkollë private sepse s'ka vende në shkollë publike ose s'ka kushte në shkollë publike dhe paguajnë. Që mendojnë që më shumë se kosto ujit është kosto e disa tarifave që janë vendosur tashmë në faturën e ujit. Braj si gazetare dhe si qytetare, reagimi në qytetar si por reagimi qytetar është shumë i hidhur sepse qytetar po radhën duke ikur. Pra qytetarët kanë vendosur që janë taksa pagues diku tjetër, nuk e bëjnë lehtë, e bëjnë me kosto, qoftë kur ikën forca e punës, qoftë kur ikën një person i cili ka ambicie në tregun e punës, ata nuk ikin lehtë nga vendi, nga dheu i tyre. Do të themi që është e vështirë. Ka kosto të mbraja, edhe aty ka kosto për të rigjendur në një treg për të pozicionuar. Ka faza tjetër të cilat ata i përballojnë vështirësi, pra një 3-4-5 vjeçar për të integruar. Unë mendoj që për fat keq reagimi ka qenë i fortë, por ka qenë në këtë drejtim që ka shkaktuar largimin e atyre të cilët janë qytetarë, të cilët e shohin veten të aftë përjetuar edhe në një ekonomi ose në një shoqëri tjetër, po flasim më shumë për ekonomi, dhe shohin veten të diskriminuar në këtë ekonomi. Dhe gjithmonë dhe më shumë, se cilin nga ne ka filluar ta ndjejë këtë, dhe kemi filluar edhe ne stoikët, që nuk kemi ikur në vitet ndryshme, as kur vendi ishte në krizë, kur Tirana ishte edhe në gjendje të pasigurt për të ecur në disa rrugë të saj. Nuk e menduar të ikim, po mendojmë të ikim sot kur ekonomikisht ndjehemi jo të mirë trajtuar ose ndjehemi jo të garantuar, jo të vlerësuar dhe ndonjëherë shohim edhe forma agresiviteti nga politikat fiskale ose nga politikat të qeverisjes. Anita Braj, ju falenderoj për bisedën. Faleminderit e juve. Faleminderit e ju, zonja dhe zotrim, për të mundur.